بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Memnin Allahu të gjithëmshirshmit, mëshiruesit, falënderimet të takojnë vetëm Allahut fuqi plot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi dashmin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Jena në vazhdimsi të dhikrave të mjesit edhe të mbrëmjes. Tani jemi me një pjesë ajeti, një dua e madhe, e cila është edhe dua dhe ajet Kurani, ku ezeza. Pra ne i kam da me blu, ezez me blu, sepse janë dy të ndryshme. I dëshmion sallallahu alaihi wasallam na kanë zit që me e thonë 7 herë këtë lutje, ku thuhet hasbi Allahu, do më thonë më mjafton mu Zoti për gjithë shka. Pra, kur robi i drejtojt Allahut subhanahu ta'ala, do më thonë që mu më mjafton Zoti me madhnin e vetë, më mjafton mu Allahu subhanahu ta'ala, ke furnizimi, ke rujtja, ke mbrojtja, ke gjithë shka. Po, është pjesa jeti. Po, është pjesa jeti kësurja të ube. Nga në faqen e fundit të surës të ube. Urdo? Po. Po. Sa është edhe dua. Pra, themi hasbi Allahu, më mjafton mu Zoti. Zoti është ai plotësuesi, mbështetja ime totale. La ilaha illa hu. Ai i cili nuk ka zot tjetër përveç Allahut, nuk meriton tjetër kush adhurim përveç Allahut subhanahu teala. Domethën, kush është ai që më mjafton mua për gjithçka? Ai që është i tek i vetëm, i plot fuqishëm. Nuk është vogël, se ti po i drejtohesh, po i mbështetesh Allahut subhanahu wa taala. Njeriu a ka mundësi me i bë ball gjithçkaje? Nuk ka mundësi me i bë ball gjithçkaje njeriu. Ama kur i dorëzohet dhe i mbështetet Allahut subhanahu wa taala, çfarë ndodh? Atëherë ke nimën më të madhe, ke mbështetjen më të madh. Pse? Sepse ky është Allahu i cili nuk ka zot tjetër përveç ti. A ti i mbështetem, alehi të o kelt, pra këti ti mbështetem, Allahut subhanahu ta'ala i dërzohen për gjithë shka, wa hua rabbul arshil adhim, edhe aji është zoti arshit mëdh, kryesa më mëdhe Allahut subhanahu ta'ala është arshi, pra ne i kardë, dhe më thonë që, o njeri, ti, aji që është i mjaftushmi jotë, aji që është mbështetësi ytë, ati që je duke i dërzu, është ai Zoti vetëm i cili meriton adhurimin, i vetëm i pashoj, edhe është ai Zoti arshit mëdh, që robi nuk ka mundësi, nuk ka logik ta logjikoj arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj, në një hadith i dashmion, a.s. në vëdhon, kur të regon për shemë, toka me qenjt, është si puna asaj unazës në një shkretir. E qenjt, do të thonë, për para arshit, janë, do të thonë, si puna asaj unaze në i shkretir. A imaginot, do të thonë, se sa e madhërishme është, se sa madhështor është, se pranej, Allah subhanu wa ta'ala, kër e ka përmen arshin, e ka përmen el adhim, imam. Madhërishme, krijes gjigande, madhështore. Edhe, a ka gjo që ta boj Zoti me madhënin e vetë, mos tjetë madhështore? Nuk ka jo. Allahu subhanahu wa ta'ala në gjithë krijimin e tij ka madhërim, madhështi. Domethën ka një, domethën ka i mahnitshëm është Zoti i gjithësisë, i perfekt kur i thon në krijimin e tij, në gjithçka. Kur neve e shohim, domethën nëse do ta morim me detaje, Allahu subhanahu wa ta'ala është domethën krijuesi, si mos tjetaj më i miri, kur ne, nëse neve shohim një vepër arti që e bën njeriu, një baçet bukur e ka bën mirë dizajnin e ndërthurjen e ngjyrave, punimeve, gjitha çfarë mahnita, çfarë durët florie këne, ne çfarë inxhinieri, çfarë arkitekti e që e ka bën, rrim duke fol duke i thur elozhet mdhoja. Po si është puna me Allah subhanahu wa taala? Pra, kur robi e thot këtë fjalë kaq të madhe, dhe më thonë që mu më mjafton Zoti,
kur thot tjetri, pra ne kanë pas thonë, kujdes ti prej atit i cili nuk ka tjetër t'i dalin mbrojtje përveç Allahu subhanahu wa taala. Ne thot ty t'kam lënë Zotin. Kur t'ka thonë t'kam lënë Zotin, t'ka lënë një gjë të madhe. Pra ne ki frykë se i ke hyrë në hak të madh. Prandaj robi kur i mbështetet Allahu subhanahu wa taala, i dërzohet Allahu subhanahu wa taala, si është çështja e tij? Si do jetë puna e tij? Do më thonë, do të ketë nga njëna anë do ketë qëtësi shpirtërore, dhe nga anë atjetër do të ketë mirësi shpres në përgjigjen për punën, për sikletin, për halin që ai ka. Thamë që kjo dua thuhet 7 herë. Kjo, hasbi Allahu, la ilaha illa hua alehi, të vëkkel të uahu rabbul arshil adhim. 7 herë mjes dhe 7 herë në mbrëmja. Hasbi Allahu. Po, hasbi Allahu. Hasbi, dhe më thonë, i mjaftu shmi im. Aj, mjafton mu. Po, mjafton mu Zoti. Ska më nevoj për gjo. Mu, mjafton Allahu subhanahu wa taala. Mjafton Allahu me mbrojtjen e ti. Mjafton Allahu me furnizimin e ti. Mjafton Allahu subhanahu wa taala me fuqin e ti. Me mazjet halin, sikletin. Pra, imagino, dhe më thonë, nëse ti i thu halit dhe sikletit, mu mjafton Zoti. Si është puna saj? Kthena si puna asaj kur tham neve ke fjalët, kur shpjegon fjalët e Zonit, Allahu Ekber, Zoti është më i madh. Subhanahu wa ta'ala. Në lutjen tjetër ka qenë profeti alayhi salatu wassalam, ka qenë profeti sallallahu alayhi wasallam që mbjesë dhe mbrëmje nuk e lente pa thonë këtë lutje. Çfarë është kjo lutje? Çfarë është kjo duaja? Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal afia. O Zot, unë ty të kërkoj, të lutem, el afu, falje, mëshirë, për çdo gjë, për çdo gabim, për çdo mangësi. Tani, shikoni këtu. Ne dhe i dim shumë mirë që robi është gabimtar. Apo ja, bëjmë gjinofe. Ditën dhe natën. Kullu ibn Adem e khatta, wa khairu el khattain e të wabun. Çdo biri i Ademit o gjinofqar. Gjinofqari më i mirë kush është? Ai cili botobe. Jena më regullë, shumë mirë. Gjithë të gjunofe, si do i falim neve? A kena gjunofe të shumëta? Ditë në kiametit do vi robi, edhe nga që ka bo shumë pun të mira, e rejnë i qik vetja. Edhe thot që, o Zot, unë du të futem gjenet me pun të mija. Remenja, ka rritë. Në mazin, s'ka njëri dytë cijaj. A gjërimin, s'ka dytë cijaj. Me sadaka me gjitha. Pra, njëri plotë. Pra, do më thonë, ti, kër i thu tjetrit, për shemën, në njënit që e sheftu ka hal, a kupto, edhe shpun monetare dhe ti e miliarder, i thu hap gojën, që do, sa do? Sa do, se ke problem ti, se ti ke. Do më thonë, sa do të kërkojaj, ti i thu, tjep, nuk kam problem. Pra, robi, do më thonë, aj shumë pun të mira ka sa që e rej vetja. Edhe thot që, du të futëm o Zotë, ja, kam po gjithë të punë, mos të futëm una me pun të mija? I qikë që di, e mirë. Po, i mërë Zotit, jetë vetëm një mirësi për i mirësive Zotit, ja dhe në pëshore. Kush është? Syu, shikimi. Vetë ke shikimi. Ato gjinofet, ato gjonat që ka bo shikimi. Së varet, mund të kesh pena njonin shtremet. A kupta? Mund të, ka i tuf gjinofet me shikimin. Edhe mirësia e krijimit. Po edhe mirësia, po edhe gjinofet që mund të ketë bo. Se robis ka qenë 24 orë në myllë vetëm 4 faqet e murit. Ka dalë, është halashtis me njerëz, rejlë, vetëm syu, tak më peshore. Geli. Do më thonë, gjitha të punë, se munën do të shikimin. Po me fillu me i morë mirë gjonat e tjera, me i vunë peshore, u dojë. Aty e kap vetën e ne i thotë, o Zotë, më futë më gjenet me mëshirën tate. Mirë, pra, njeri ju ka gjithë të gjinofe, si do i lajë, pra, nëse gjithë punë të tje nuk u bonë se bep më u futaj me punë të veta në gjenet. Po këtu gjunofe si do i laj, robi? I kërkon falje. Mirë po, Allahu me madhinë, shiko, Allahu me madhinë vetë, si që kurse nga kamësu i dashmion alej e selam, ja fa gjunofe të robit me abdesin. Ja fa gjunofe të robit me namazin. Ja fa gjunofe të robit me punë të mira. Me gjithë shka. Në regull, pra shikoni se sa nevoj kemi neve për faljen e namazit, për marrjen e abdesit, pra ne ka thoni dashmion alayhi salam, nuk e ru në abdesin, nuk e ma abdesin, vazhdimisht vetëm se një besimtar, pra prish abdes me abdes, prish abdes me abdes.
edhe gjatë ditës, përveç namazit, e rrin duke majt abdesin. Në regull, dhe të gjithë të punë të mira falin njona tjetërën. Namazin nga namazi fal gjunofet. Ramazoni nga Ramazoni fal gjunofet. Haxhi nga haxhi fal gjunahet. Pra shumë vepra falin gjunofet. Po mirë kena dhe gjona tjera. Duat, lutjet. Pra shikoni, lutja mjesit, lutja mbrëmjes, që ne bëjmë dua e në ditën e dhe natën. Dhe çfar? Vim, duke i kërku Allahu subhanahu wa taala, o Zot, unë të kërkoj ty falje. Rregull? Pra, përveç këtyne, ti prap vjen ke lutja, nëse ti rri stabël lutjeve të mjesit, dhikri mjesit dhe mbrëmjes, shi sa madhështore është, dhe më thonë që ti dim vlerën edhe këtyne. Abdesin vetvete ka vlerë, namazin vetvete shtylla besimit, a kupto? Po edhe këto lutje. Rrin pastrin robin, pra ti ke nevojë për pastrim, për mas pastrimi. Sa herë të bëhet ajo unaza florimi, pisti e pastron edhe ajo merr shkëlqimin e vet. Sa herë të bëhet zemra ty pis me gjunahe, tak fali namaz, bëj dua, bëj një lutje, vjen mjes, çohësh mjes e nis me pastrim. Vje darka, prapë nis me pastrim duke i kërkuar Allahut falje. Edhe si është çështja robit? Është më e mirë. Pra, o Zot, unë të kërkoj ty, falje. Wel afie, afie, i thonë selameti, shneti. Mbrojtja, rujtja, nga e keqja. A kuta? Pra, ne, në një hadith, që thotë profetis Aransan, në basë islamit nuk i është dhonë robit në i mirësi, më i mirë se sa, e la afie, shëndeti, ose pasërtia, ose mbrojtja. Pra, nëse është, kundrejt smunjes, ti e ishnosh. Nëse është kundrejt sprova dhe fitne dhe shere dhe, ti e largë tyne, i mbrojt. Nodhi luft civile, ti e i rujt prisaj. Nodhi varfni, ti e i rujt prisaj. Të ka thonë Allahu subhanahu wa taala, i riske dhe, nëse tjerët vujnë ti, ty, dhe më thonë, i e mirë. Nëse përhapet epidemia, për shembull tjerët i ka pronë, ty të ka plehtë. Pra kjo është ajo mirësia që i jep Allahu, rujtja që i jep Zoti me madhninë e vet robit. Pra nuk është thjesht ke shneti, po është edhe ke gjona tjera. Si dunja wal akhira, dunja dhe akhira. Dunja e morën vesh, fitnet, smunjet, provat, cikletet, hallet, gjona. Kjo afje. Po në akhirat, të ruaj Zoti nga dënimi i varrit. Të ruaj Zoti ditën e mahsherit kur gjykohet. Të tjerët kanë frykë ti s'ke, tjerët kanë siklet ti s'ke. Tjerët kanë vapë t'i skesët, futë Allahu në hijen e arshit. Po. Koncepti, hajre, fillon që në momentin e vdekjes? Po. Po, po, që në momentin. Po, dhe i sa të hymë gjenet. Po, sepse është e fundit, është e mrapnja. Kjo, do më thonë, nga aty fillon, do më thonë e mrapa. Dynjoja, që rjenë në dynjo, ahireti është mas dynjos. Pra ne në quëtë ahiret, do më thonë, se është mas dynjos. Po. Dynja dhe në ahiret. Pastaj, përsëri, Allahumme, shife, këtu e përgjithë shmja në dynjo dhe në ahiret, këtu e përveç shmja. O Zot, unë të kërkoj ty falje dhe mëshirë, dhe mbrojtje, rujtje, ku, në fen time. Pra, Umeri radhiyallahu anhu, kur i binte në isprov në gjo, në siklet në i hall në gjo, thonte, unë, kur mbi në isiklet, falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala për katër gjona. Edhe të parën çfarë tha? E para që shqyr që ky siklet ose kjo sprov nuk ishte në fejnë time. Robi po sprovu në fejnë është problem. Dikush i sprovohet me gibetin, përgojimin. Dikush i sprovohet me hasedin. A i djek së vapët hasedin? Smira, liksia. Dikush i sprovohet me gojen pis, duke shatë duke ofendu. E tjerë. Pra, që a thot, në fejnë time, pra o Zot, unë ta kërkoj këtë mbrojtje, të kërkoj selametin, të kërkoj faljen, mos të më sprovosh, mos të cënohem ke feja ime. Së është më e modhja. Se feja, do më thonë, gjdo gjo, kur bohet fjalë për fejnë, bohet fjalë për imanin, bohet fjalë për gjenetin dhe gjenemin. Pra nuk është e letë, që është ja. Vë dunja je, edhe dunjon time. Pra, imagino, nëse për shembull, si kurse edhe nodhi sot, do më thonë, qësh dalësh ka gjamjenë, nodhi plagosje për shembull, a kupta? Pra, sprovë është, kjo është sprovë, edhe në fej, po edhe në dynjo. Sepse, ve, do më thonë, ve msiklet familjen, ve msiklet farfisin, shëqnin, e shumë gjona tjera. Pra, edhe dynjoja cënohet.
Pra imagjino, domethënë, nëse i diçka çorientohet, çorientohet i gjithçka, jeta jote, familja, fëmijë, ku do shkojnë, çfarë do bëjnë, se fëmia do atë robin në shtëpi. Prandaj neve i kërkojmë, kujt i kërkojmë neve, atij që u mbështetëm në fillim. Allahu subhanahu wa taala i cili ka dorë gjithçka. Fi dini wa dunyaya wa ahli in familjen time. Pra o Zot mos më sprovo mua në familjen time. Do më thonë, mjep selamet në familje, me fmit, me nusën, ose kure bo femra me burrin, me kalemajt, pra në gjithë shka, u e mali dhe në pasurin time. Pra, do më thonë, kur robi me fejnë e kam regull, me dynjon i ka qështjet mirë, familjen, pasunin i ka qështjet mirë, si është puna ati, është si puna ati hadithit ku thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, ai i cili këdhi prej jush, e në është i sigurt në shpinë e vetë. është i sigurt, s'ka problem, nuk ka luft. Nuk pret t'i bi nej raketa, nej predhe, nej gjo. Muafen fi bedenia është i shëndechëm. Nuk ka smunje në trupin e ti. E në e ka bukën e ditës, do më thonë ka me hongër bukë, me familjen e vetë. Në atë ditë, është sikur ka posedu gjithë dynjon. Pra kush i ka mirë këto të katërta, a i shmretë. Ai ka gjithë shka ndorë. Ai është rahat dhe i qetë nga çdo gjë. Madhështia Allahut subhanahu wa taala, masana shife. Diçka akoma më e madhe, thot. Allahumma ustur aurati. O Zot, mbaroj auretin tim, të qeftën time. Si të qeftën? Robi për shembull, nëse është i diçka turshme, se bë dot në publik. Apo jo? Ose nëse më qefi diçka, edhe e morin veshtjerët, fliqet, apo ja, njihet më siklet. Pra o Zot, ma më qef mu auretin tim. Ate do më thonë, gjinofin, ate që nuk e di njerëzit. Auret është fjale përgjishme. Fjale përgjishme. Aureti janë organet gjenitale të robit, nërë aureti, po është turpi, do më thonë, çdo gjë prej asaj gjoja më qef. Bravo. Shumë bukur. Çdo gjë e mçef që ty nëse të zbulohet, vje keq, vje turp për njerëzve. Prandaj kam pas thonë më përpara, shqyr që Allahu nuk i ka vënë gjinofët tona me erë se nuk do na rrinte njëri afër. Pra shef sa e madhe është. Pra shife urtësia e Allahut subhanahu wa taala që është mbulusi i të mçeftave, prandaj robi të ketë kujdes, mos tri të gjurmut, më qeftat e robëve me i fliqë, se fliqë zoti. Trisht gërmosh, qa boni filoni, qa boni Abdullaj, qa boni Lymi, qa boni jeni bashkimi filoni fisteku, e na, a e morët vesh ju se qa boni filoni, boni këtë, rri duke hapte ladin, më qeftat e ti. Allahu ka për ta fliqë, mu mes të shpizve. Sikur se thot i dashmi jon me i hadith. Pra ne, kujdes, duhet me pas kujdes robi, mos foli për tjerët, që ta ruaj Zoti. Prandaj thot, ai i cili ia mbulon një muslimani, Allahu ka për t'ia mbuluar dynjën dhe ahiret. Nuk ka për ta fliqë Zoti atë. Ai që mundohet mos me i fliqë njerëzit, nuk e fliqë Zoti. Është e madhe. Wa amin ruati, o Zot, më jep siguri mua nga gjona të frikshme, cikleçme, sprovat, hallet, cikletet. A kupton? Robi ka frikë, për shembull, kam frikë për qenit, o Zot, mruaj prej asaj që un tremem. Ka frikë për varfënisë, o Zot, mruaj prej asaj që unë tremem. Pra, për çdo gjoje që robi ka frikë prej saj. Për çdo gjoje që robi ka frikë prej saj. Wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya. O Zot, mruaj mu, si më thon, nga para, nga durtë mia. Mruaj mu nga çdo siklet që unë ballafaqohem me ta. Në rregull, vje sikleti edhe ti e bar, po je duke hec. A kupton? Do me të hardë në njoni me tra, me të bojë, që derë me tashtu, o, Zot, mruj mu nga çdo e keqi që më vjen mu për balë. Edhe je duke e pa, se në përgjithësi robi, për para e ka vëmendjen. Jo vetëm kaq. O, Zot, mruj mu nga për para, mruj mu nga mrapa, u amin khalfi, po së më vi e keqe, pabesisht, nga pabesia, të më vi mu të sënoj në njoni pabesisht, pra, as të bala faqohen. As të në vi pabesisht, as nga e djatha, as nga e majta, as nga sipër, nga as njona anë, mruj mund nga gjitha anët,
edhe o Zoti i Madh. Wa a'udhu bi 'azamatika an ughtala min tahti o Zot. Më ruaj mu të mvi dhe të më përpij nga gjë nga poshtë. Tërmet. Gjo tjetër, i siklet që ty të vjetë, do më thonë, ti mu, i kujto se je siguru nga gjithë anët, e në të vjetë përpin ty, nga poshtë, ka gjithë shka. Pra, qëfar për i kërkon Allahu ty? A kanë gjenë mo zonë që ti ke frikë se të vinja je keqe prej saj? Kur ti i thu Zotit, do Zotë, mruj ka para, ka mrapa, djatë as majtë, as gasipër, të më përpin e gjo nga poshtë, kelon gjo mangët? As i gjo s'kelon. Pra i e dërzu Allahut, i ke kërku Allahut subhanahu wa ta'ala të truj ty nga gjithë shka. Pra shife sa e modhë është qështje e lutjes, kur neve i përbahemi, po shife të ashti. Jo vetëm kjo, pra ne i profeti a.s. i thonë të mjesë dhe mërëmje këtë dua, këtë lutje, nuk i lenë të pathonë. Pra imaginojeni këtë paket, dua është lutjesh, mjesë dhe mërëmje, se si o qështje e robit nëse neve, munohemi t'i themi me vetë dije, me koshiencë. Pra ta lexojmë, edhe kur e themi si fjalë kena dhe përkthimin aty e lexojmë dhe e përkujtojmë edhe këtë që po incizem, edhe imagjino kur robi e ni edhe i e dorëzua Allahut subhanahu wa taala. Pra ne kam pas thonë, nëse je Zoti është me ty, kush ka mundësi me të bëjë që der ty? Nëse ti ke Zotin me vete, Allahu është me ty, kush mundet me të bëjë që der? Kush? Po, po, me shpatën, i mori shpatën, ja drejtoj, ja vuni këtu. Tha, ha, kush tru ty prej meje? Tha, Allah, brap, i ra shpata prej dore. E nëse nuk i ke Zotin, kush do të mëroj ty? Po nuk e patë Zotin me vete. Kush do të mëroj? Kush ka? Mundësi? As kushi. Pra ne, lusim Allah, subhanahu wa ta'ala, në ruj, dhe të na e qeli zemrën, t'i vej men këty në lutjeve, sa më shumë, Allahu ja shpërbleft me të mira.